Lejimi i importeve të Serbisë nëpërmjet pikalimit kufitar në Merdare është mirëpritur nga ndërkombëtarët pas presionit të cilëve qeveria hoqi masën e sigurisë që ende vlenë në dy pikalimet kufitare në veri. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë Jeffrey Hovenier ka thënë se vendimi ka ndikim edhe në procesin e integrimit. Ky është një hap i rëndësishëm në drejtimin e duhur për Kosovën në rrugën e saj drejt integrimit evropian. Ne vlerësojmë partnerët tanë ndërkombëtar për përpjekjet e tyre të vazhdueshme për të promovuar tregtinë e lirë në rajon. Vendimi është përshëndetur nga zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë. Tregtia e lirë e mallrave në të gjithë Ballkanin Perëndimor, në përputhje me rregullat e CEFTA-s, është çelësi për funksionimin e tregut të përbashkët rajonal, i cili është pjesë integrale e planit të rritjes për të mirën e njerëzve dhe të bizneseve. Gjermania ka insistuar më së shumti për heqjen e masës. Përfaqësues të këtij shteti kërcënuan se nëse ajo nuk do të hiqej, Kosova nuk do të ftohet në samitin e procesit të Berlinit që mbahet të hënën ardhshme. Ambasadori Gjerman Jörn Rëda dha sinjale se vendimi për të hapur një vend kalim kufitar për importe nga Serbia është masë mjaftueshme për t'ja siguruar pjesëmarrjen Kosovës në samet. Tregtia e lirë jo vetëm që nxit ekonomitë lokale dhe rajonale, por gjithashtu hap dyert për pjesëmarrje në iniciativat rajonale dhe evropiane. Shkëlqyeshëm të shoh se po ndodh. E ambasadori Francës Olivier Giroud ka përmendur ndikimin që vendimi do ta ketë. Ky është vendim i rëndësishëm që mundëson për parim në integrimin rajonal, procesin e Berlinit dhe drejt integrimit evropian. Përpjekja multilaterale e zgjidhjes së mosmarrveshjeve sjell fryte të qëndrueshme. Vendimi për ndalesën e importeve të Serbisë është kritikuar nga ndërkombëtarët, ndonse autoritetet e Kosovës thanë se kjo nuk ishte masë tregtare, por e sigurisë, shkaku i dyshimeve se me këto mallra shumë armë janë futur ilegalisht në Kosovë.